Do diskutojmë tani në lidhje me disa raportet publikuara së fundmi, por edhe mbi gjendjen e ekonomisë shqiptare në tërësi. Në linjë të drejtë për drejtë në Skype kemi pedagogen ekspertën e ekonomisë zonjën Susana Guxholli. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje zonja Guxholli, faleminderit që jeni në Skype. Përshëndetje. Atëherë, siç edhe tham në fillim, pak ditë më parë është publikuar një raport i Kombeve të Bashkuara që vlerëson se deri në vitin 2021 Shqipëria, deri në vitin 2100, Shqipëria do të përgjysmohet, do të ketë një popullsi 1.1 milion banor nga rreth 2.8 milion që zyrtarisht njihet se janë shqiptar aktualisht. Fillimisht, pse ndodh një fenomen i largimit dhe pse do të kemi këto shifra tepër të rënda për një ekonomi si e jona pas rreth 80 vitesh? Ky që thatë juve ishte skenari optimist, se kanë dhe po, një skenari të gjithë që është skenari pesimist, po. Që thuhet në vitin 2100 do të jetë rreth 600.000 banorë po, popullsia e Shqipërisë. Është vërtet një shifër e frikshme, sepse ta mendosh që shqiptarët si komb kanë mbijetuar në mijëra vjet dhe kanë mbijetuar duke ushtuar dhe duke ruajtur gjuhën edhe traditën. Ndërsa sot ne shohim një shkatërim, qoftë pra një zvoglim të numrit, por vjet edhe një shkatërim i traditës dhe prishje dhe moskujdesje për gjuhën shqipe. Gjuha e ruajtur për mijëra vjet në shqiptarët tani është e sulmuar nga shprejet, fjalët e huaja, të gjuve të ndryshme, për snobizëm do të thoja unë, sepse të gjithë si shqiptar shqipen kemi mësuar të para. Po në këtë mënyrë përqaset edhe demografia, pra numri popullsisë shqiptare. Ne kemi vënë vitet e fundit që Shqipëria po plaket përsa i përket popullsisë nga vendi me popullsi më të re në Evropë, po kalon gradualisht në një vend ku popullsia po i plaket me një shpejtësi maramensme, të çudit maramense, thonë ata që studiojnë demografët, dhe paksim të numrit të banorve. Dhe ky paksim i numrit të banorve ndikon edhe në moshën mesatare të popullsisë, sepse ata që largohen më shumë së fundmi janë të rinjtë. Dhe të gjithë e dim që arsyet janë thellësisht ekonomike. Në qovë se Shqipëria, atëveu, do t'ju ofronte shqiptarve një jetë decente, një jetë të mirë, standarde dhe mundësi të mira jetese dhe karriere, askush nuk do të largohej, sepse të gjithë ne jemi të lidhur me rrënjët, të gjithë duan ambientin e tyre, duan njerëzit e tyre, dhe që kur largohesh jashtë nuk ke asnjërin prej këtyre, por detyrohesh pse, për një jetë më të mirë, për një rrogë më të mirë, për një vend pune, dhe ata që janë familjar për të ardhmen e fëmijëve. Ne gjithë e dim që Shqipëria është vendi më i varfër në Evropë dhe në rajon. Ne gjithë e dim që se ka vite që gjithë raportet dhe vlerësimet që i bën ekonomisë shqiptare dhe treguesit që flasin për të, nxjerrin Shqipërinë të fundit përsa ju përket të ardhurave për frym në rajon dhe në Evropë patjetër. Shqipëria është vendi me rrogën me pagën më të ulët. Shqipëria është vendi me papunësi të lartë, sidomos në moshën e re, 18 deri në 25 vjeç, që janë e ardhmja e Shqipërisë dhe që mbi ta mbështeten gjitha zhvillimet ekonomike dhe demografike. Shqipëria është vendi me korrupsion të lartë dhe me shumë pak investime, me një sektor privat të pazhvilluar, të paformuar, me një ekonomi jo produktive, ku krahu i punës nuk është i kualifikuar për kërkesat e tregut të punës të sotme. Dhe të gjitha këto arsye bëjnë që shpresën dhe shpëtimin shqiptarët ta shohin për te i Shqipërisë në vende me ekonomi më të zhvilluara dhe me mundësi më të mëdha. Dhe ne dimë që ka vite emigrimi i parë i fillimeve të demokracisë, pra mbas vitit 90, ishte një emigrim i justifikuar, se ne dilnim nga një mbyllje hermetike, nga një vrimë zezë, që ishte dhe kuriozitet dhe liri, se akoma nuk besonim që do të hapeshim dhe do të kishim demokracinë në Shqipëri. Dhe ato ikjet e para ishin të justifikuara, turma të dëshpëruara që kalonin në një botë tjetër. Me kalimin e kohës u mendua që zhvillimi do të sillte jetë më të mirë, paga më të mira, standarde më të mira jetese. Këto nuk erdhën dhe tashti, sidomos këto 10 vitet e fundit, dëshpërimi ka mbritur në kulm, dhe ikja është bërë edhe më masive se sa atëre kur iknin me ambasada dhe me vapor.
Kështu që është vërtet shumë shqetësuese situata dhe këto tregus tani e nxjerrin në pas se sa të thella i ka rënjët ky largim dhe se sa urgjente është çështja që duhet adresuar nga qeverisja. Dhe, zonja Guxholli, ju e thatë, arsye kryesore për cilën largohen është sigurisht për një punë më të mirë, e më tej për një standard jetese të pak të përmbushur ose të varfër ose në prag të varfërisë nga momenti në moment. Ky projeksion po marr skenarin më të mirë nga UNDP-a, tregon që mosha mediane do të jetë 63 vjeç. Pra, trendi i atyre që largohen, po, nga trendi i atyre që largohen do të jetë me hapa galopante dhe do të jetë në rritje. Në këtë rast, një moshë mediane 63 vjeç, kush do të punojë në Shqipëri? Pikërisht, kjo është një pyetje që shtrojnë të gjithë ata që mendohen pak dhe që kanë ndjesinë qytetare dhe adresojnë problemet e kohës. Më ka thënë dhe një i moshuar më ka pyetur çfarë do bëhet, më ka thënë, duke qenë se unë punoj me rinin, duke qenë se karrierën time e kam me studentët, çfarë do të bëhet, ka thënë. Pjesa e më të mirëve largohet, se fatkeqësia e madhe është që këtu nuk largohen vetëm ata për bugoje, pra ata që janë në kufirin e varfërisë, por në Shqipëri, këto tre vitet e fundit, fenomeni më i keq dhe më i dhimbshëm është ky i largimit të trurit, është ky i largimit të të rinjve që janë shpresa e ardhmja dhe i largimit të profesionistëve që investuan për një karrierë, për një jetë më të mirë dhe jo vetëm që nuk marrin dot kthim për këtë investim që kanë bërë se kur edukohesh, ke harxhuar kohë, ke i shpenzuar familja, se ne na mban familja derisa bëhemi në moshë pune dhe pastaj ti jo që si kthen dot familjes ato çka të ka dhënë, se zakonisht kështu ky është parimi në mbar botën. Kur investon dikush për të studiuar, kërkon që me rrogën që merr, me punën që gjen, të paguaj studimet, bile prandaj ju jepen edhe kredi jashtë studentëve, sepse presupozohet që puna jep një pagë të qëndësishme që e mundson atë të paguaj kredin që ka marrë për të studiuar, të bëj një jetë të mirë dhe të ndërtoj një të ardhme më të mirë nëpërmjet kursimeve dhe karrierës që bën atje ku vendoset. Këtu tek ne këto mundësi janë zero. Punëdhënësi më i madh në Shqipëri është shteti. Dhe shteti që punëson mbi baza militante në bazë të ndryshimeve të pushteteve dhe të përkatësive politike, duke zhdukur meritokracinë. Zhdukja e meritokracisë bën që më të mirët ta kërkojnë atë gjetiu, duke qenë se kusht ju jepet. Shto dhe faktin pas dekurajim total. Tregu i punës është një treg shumë i varfër, i pastrukturuar, që nuk të afrojnë punë të paguara mirë apo punë cilësore. Në gjithë botën, sektori më i madh që ofron vende pune, pra punëdhënësi më i fuqishëm është sektori privat. Edhe në shtet puna është një lloj, ka një lloj statusi dhe jo kushdo e merr atë, dhe atje ka kritere, ama puna në shtet mbasi krijon një status që teorikisht dhe ne e kemi, po praktikisht nuk e zbatojmë. Ata njerëz promovohen, marrin rroga të cilat jo i vetëm ju mbulojnë shpenzimet, por ju krijojnë mundësi të argëtohen, të shkollohen, të kursejnë dhe të kalojnë nga një vend në tjetër, pra me një mobilitet madh. Kurse në Shqipëri edhe një çift me rroga të mira i shkolluar nuk përballon dot blerjen e një apartamenti. Pra nuk shkëputet dot nga prindërit sepse ka ekonomikisht të pamundur. Kjo sjell depresion psikologjik. Shto pastaj në ambientet e punës nuk janë të promovuar në bazë të meritave dhe kush ju ngelet zgjidhja me dëshpërim të ikin jashtë dhe ne shohim numrin e profesionistëve si mjek, infermier dhe specialist shkencave kompjuterike, inxhinierike, pra të gjitha profesionet po, që këtu nuk gjejnë treg pune, të gjithë vrapojnë jashtë. Shto dhe ata që kanë gjetur treg pune, janë të pak naqur se rrogat janë shumë të ulta në krahasim me vendet e Evropës. Pa. Dhe shto tashi dhe këta faktor që në këto paga mjeramane, në këto nivel kaq të brisht mbijetese që është gati gjysma e shqiptarve, vinë dhe krizat për fat keq tërmeti, pandemia, lufta, se rritja e çmimeve vërtet është pjesërisht e importuar, por rritja e çmimeve është dhe një fenomen që e bart ekonomia shqiptare prej kohësh dhe që u bë më i dukshëm dhe u vu më shumë paralelisht pagat nga kriza e përgjithshme e rritjes së çmimeve. Pagat u mbajtën të bllokuara në sektorin shtetëror për 6-7 vite dhe u rritën vetëm në prag të fushatës elektorale. Dhe tani këto rritjet janë shumë të pak konsiderueshme, të marrësh parasysh faktin që inflacioni është 6.7% dhe ato rritje modeste të pagave nuk mbulojnë dot as rritjen e inflacionit. Pra i bie që fuqia blerëse
e paras pra e të ardhurave që marim në shqiptarët është shumë e ullët. Nërko, Zonja Guxholli, OKB-ja ka një projekcion që deri në 2100-ën do të kemi jo vetëm një popullsi të përgjysmuar, por edhe dy fish më të plakur. Janë projekcione gjithsesi, por kam përshtypjen që më kritike është se këto projekcione bazohen në tendencën aktuale, që do të thotë se sot po largohen njerëz që e përmend edhe pak më parë, madje edhe ata të arsimuarit mirë. Çfarë politikash duhet bëjë qeveria, politika sociale, por edhe ekonomike, për të parandaluar këtë trend? Kuptohet ka shumë skenar dhe shumë mundësira, të cilat deri tashti qeverisja jonë nuk i ka konsideruar. Dhe pasojat janë këto që sa po përmëndëm. Prandaj këtu duhet bjerë këmbana e alarmit me forcë, dhe por deri tashti ka qenë vesh të shurdër. Specialistët kombëtar dhe ndërkombëtar, organizmat ndërkombëtare, siç përmëndëm, Kombet e Bashkuara, Banka Botërore, Fondi Monetar, Këshilli i Evropës, kujdo që ti drejtohesh, Instatit, Eurostatit, të gjithë japin shifra të trishtueshme, të cilat duhet të shërbejnë si nxitse për të projektuar politika afatmesme dhe afatgjata, për të penguar këtë trend dhe për të futur ekonominë në rrugën e dur, dhe për të ngjallur shpresë dhe për të bërë njerëzit të qëndrojnë në vendin e tyre dhe të shohin të ardhmen në vendin e tyre. Kjo deri tani nuk ka ndodhur. Pse? Sepse masat që merr qeveria në pushtet, janë të gjitha masat të momentit, janë masa me të cilat hedh situatën, bëhet një arnim i përkohshëm dhe pastaj lihet në arrez dhe vazhdohet me agendën ku janë totalisht jashtë vëmendjes politikat mbështetëse, sidomos të tregut të punës, sidomos të zhvillimit të ekonomisë, etj. Etj. Pra, qeverisja është këshilluar pafundësisht dhe pambarimisht nga shumë aktorë dhe institucione, por nuk dëgjojnë. Një mënyrë, afat shkurtër, tashti për momentin, kjo rritje galopante çmimesh, që e ka shkatruar totalisht mirëqenien dhe mbijetesën në Shqipëri, që ka rritur numrin e të varfërve, dhe një raport tjetër flet me rritjen e numrit të varfërve si rezultat të krizës momentale që ne jemi. Të varfrit, ta shtu quajturi të varfrit e rinj. Pra, numri i ekzistuesve shtohet me të varfër të rinj. Dhe kemi shpjeguar disa herë dhe ky është një fenomen që vërtetohet më njëherë në Shqipëri. Pse? Se gati gjysma e popullsisë është me të ardhura për frym 30.000 lekë në muaj. Dhe një rritje çmimesh dhe një goditje në këto të ardhura, më njëherë i rrëzon familjet shqiptare në ta shtu quajturi në varfëri relative, pra në atë varfëri ku një familje jeton me 5.5 dolar në ditë. Janë tre nivele që përcaktojnë këto institucionet ndërkombëtare. Njëra është me 1.9, me 3.2 dhe me 5.5. Ne kemi nga të tre nivelet, por është një numër i konsiderueshëm në 5.5, pra në këtë kufirin e varfërisë, që efekti më i vogël e rrëzon me njëherë në nivele varfërie dhe e vazhdon e zbret akoma më poshtë. Inflacioni që ka arritur në vlerat 7.4 tani, aktualisht, është një inflacion i papërballueshëm nga ekonomia shqiptare. Me llogaritjet e Fondit Monetar dhe të Bankës Botërore, inflacioni, me llogaritjet e Bankës së Shqipërisë, inflacioni i lejuar, pra që mbajnë takati dhe kapaciteti ekonomisë shqiptare, është 3, jo, inflacioni 3%. Ne e kemi 7.4 tani, kështu që mendo çfarë baze, çfarë bare mbajnë mbi shpatulla familjet, individët. Kështu që e para e punës duhen indeksuar vazhdimisht të ardhurat personale, pra rrogat, pensionet, ndihma sociale. Gjë që nuk bëhet, që do me thonë, gjithnjë e më pak të ardhura kanë në xhepat e tyre qytetarët, individët. Ndihma sociale duhet të rritet në vlerë. Ajo është qesharake, 8.000 lekë është ndihma sociale mujore. Numri i familjeve që kanë rënë në ndihmë sociale në këto muajt e fundit është gati dyfishuar. Dhe një lloj suksesi që u arrit nga vitet 2009-2010 për nxjerrjen nga varfëria të një numri të madh shqiptarësh, tashti jo vetëm që është kthyer në ato nivele, pra janë rikthyer të varfër, por po vazhdojnë të shtohen të varfrit të rinj. 3.2% është rritja e të varfërve të rinj tani në Shqipëri, gjë që nuk ndodh në rajonet në zonat përreth. Pra, rritja e pagës duhet shoqëruar me një indeksim të përvitshëm të pagës dhe të pensioneve.
ju dha pensionistëve një 3000 lekë në muaj, që i bie 1100 lekë në ditë, shumë i pamjaftueshëm, gjithsesi nuk duhet sharë që u dha, po themi që duhet ishte më i madh dhe jo i përkohshëm dhe jo kaq i shkurtër, 4 mujor, sepse ja ku jemi përsëri, çmimet jo vetëm që nuk u ulën, por vazhdojnë të ngrihen gjithnjë e më tepër. Prandaj vrapi, tura vrapi i shqiptarëve për të ikur është rritur dhe numri i tyre është gjithnjë më i madh. Tjetër mund të ndërhyet me politika fiskale, siç kanë ndërhyrë gjithë vendet me paketa krize të përkohshme, duke ulur disa taksa në mënyrë të përkohshme. Është e vërtetë që ndryshimi i taksave prish ekuilibrat fiskal, po këtu flasim për situatë e arzakonshme dhe të përkohshme, dhe këto hapa, këto lloj politika që kanë ndërmarrë vendet e rajonit edhe vendet e ekonomive të zhvilluara. Kështu që aq sa kemi hapësirë dhe mundësi dhe ne duhet i ndërmarrim. Produktet e shportës duhet të preket të vëshoja e tyre përkohësisht për ca muaj, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të transferohet ndihma që kërkohet t'u jepet qytetarëve tek xhepat e tyre. Pra që të ulen çmimet. Ndryshe, të gjitha masat e tjera, të gjitha aq pak sa janë marrë këtu tek ne, nuk kanë përcjell asnjë ulje çmimi. Tjetër, të gjitha vendet për të eliminuar me shpejtësi dhe në mënyrë të qëndrueshme efektet e krizës në xhepat e qytetarëve dhe të familjeve, kanë ndërhyrë me paketa në para. Pra, subvencionet të drejtë për drejtë. Da, Amerika, subvencionet të drejtë për drejtë, 400 euro, 300 euro kanë dhënë vendet e rajonit. Të gjithë, edhe Kosova shumë më mirë se ne në këtë drejtim përsa i përket masave që duhen marrë për të lehtësuar efektet e krizës dhe për të mbajtur te varfërisë relative numrin e banorëve. Edhe kjo përsëri nuk është bërë. Tjetër, duhen bërë politika afatgjata për të nxitur dhe lehtësuar biznesin dhe për të ulur kostot e dëbërit biznes, sepse në këtë mënyrë zhvillohen kapacitetet e sektorit privat, ky sektor privat mund të rrisi pagat e punojësve dhe njëkohësisht mund t'i mbajë ata në punë dhe të uli motivimin e tyre për t'u larguar për të lënë vendin. Zoja Guxholli, ne në fakt e përmendëm më parë që largimi nuk është vetëm në sasi, por edhe në cilësi, pra kemi edhe largimin e trurit. Dhe folëm edhe për një krahasim midis profesionistëve në Shqipëri dhe profesionistëve jashtë Shqipërisë. Duket se mesazhi që përcillet për të gjithë ata profesionistë në Shqipëri është që sa do të luftojnë, ose sa do fort të studiojnë dhe të punojnë, si të qoftë ka janë të destinuar të jetojnë në një shtres të mesme, edhe kjo mbase duke qënë pak optimist, sepse të marrin një shtëpi edhe kjo mbadje është e pamundur. Në kuadër të kësaj, për këta profesionist, për trurin, si mund të mbahet truri këtu, kur është krijuar ideja që edhe një rrogë e mirë mbase nuk do mjaftonte se ke sistemin e shëndetësisë, ke sistemin policor, ke të gjitha, ke sistemin e drejtësisë nga ana tjetër, arsimin e të gjitha me radhë, po. Tashi, ajo që tham, Shqipëria ka rrogat më të ulta në rajon dhe në Evropë. Dhe një shqiptar ble 6 herë më pak se sa një nga këto vendet e zhvilluara që janë në krye të klasifikimit, për sa ju përket të ardhurave ose fuqisë blerëse të ardhurave të tyre dhe këto llogariten me indekse të ndryshme. Pra diferenca është shumë e madhe. Dhe kur gjen një punë të ashtu quajtur të mirë këtu, ne pagën mesatare, dim që e kemi ke 500, të themi 500 dolar, 600 dolar, që është e pa imaginushme për çdo qytetar të botës zhvilluar. Atëre, duke qënë se nuk përballojnë dot shpenzimet bazike për të ndërtuar një familje, shqiptarët zgjedhin të largohen. Nuk blejnë dot shtëpi, pra nuk marrin dot kredi dhe nuk e lajnë dot atë me këto të ardhura që kanë. Nuk edukojnë dot, pra nuk shkollojnë dot fëmijët në shkolla, se gjithmonë të synon në fëmijën për fëmijët, vetë shkollave publike, po në shkollat private, çmimet e cilave janë maramëndse. Njëkohësisht nuk garantojnë dot pushime dhe argëtime në sasinë dhe cilësinë që i kanë në vendet e tjera. Atëherë një për një jetë më të mirë për veten e vet, dy mbase për të mbledhur ca para dhe mbase për të kthyer më vonë, tre për një jetë më të mirë dhe një të ardhme më të mirë të fëmijëve, për t'i bërë ata qytetarë të botës, duke qenë se në Shqipëri kjo mundësi ju mungon, shqiptarët largohen. Veç kësaj, këto arsyet pra të lidhura me tregun e punës dhe me të ardhurat, janë edhe arsyet të tjera, siguria. Domethënë ne dimë që
krimi në Shqipëri ka mbretëron në shumë zonat të ti. Dhe kjo rrit pasigurim për familje dhe individet. Sistemi gjyqësor është në kolaps. U ndërmor reforma për ta rregulluar, po akoma s'kemi mbritur tek faza që të ndiejmë që po bëhet rregullim. Është akoma në shkatrim. Ne gjithë e dim që procesi gjyqësore, dosjet e tyre kanë me vite që flen dhe kusht e di sa vite të tjera do duan. Atëherë dhe ata që kanë një lloj mundësie të vogël për prona apo të ardhurat të ndryshme, problemi nuk ju zgjidhet me vite të tëra, që ju ngelet brezave të ardhshëm të përfitojnë apo të humbin këto lloj pretendimesh. Pra, bizneset, përsëri dhe ata kanë të bëjnë me gjykatat, kështu që dhe ata e ndjejnë këtë. Ambienti i bërit biznes nuk është tërheqës. Burokracia, bara fiskale është ndër më të lartat. Sistemi fiskal është gjithmonë një sistem që ndryshon vazhdimisht dhe nuk ju lejon atyre mundësin të projektojnë një të ardhme të sigurt. Pra, është një grup faktorësh që i detyron shqiptarët të vrapojnë dhe të ikin jashtë. Dhe kjo pra nuk zgjidhet me mbylljen e një vrime. Ne jemi thes me, ose torb me shumë vrima. Prandaj duhet filluar nga baza, pra duhet parë në mënyrë rrënjësore dhe duhet parë në mënyrë të përgjithshme makro, dhe afat mesëm dhe afat shkurtër. Jo me politika të momentit që rris tani pagën 4 muaj, dhe mbas 4 muaj unë e ul prapë. Çfarë them, unë lecon një mas dhe pastaj e rëndon pra, më tej. Pra, mjafton vetëm një pagë më e mirë për nuk dëgjohet profesionistët. Mjafton jo vetëm paga, duhet shoqëruar me reforma të gjithanshme, sepse që të merret ajo pagë, nuk mund të merret e shkëputur e veçuar nga gjithë konteksti ekonomik dhe politik i Shqipërisë. Prandaj ndërhyrjet duhet të jenë të thella, duhet të jenë gjithpërfshirëse dhe jo të momentit, dhe jo këshu me shpërthime ose me gjetje egzotike si me amnisti apo ku di unë se çfarë mekanizmash që gjithmonë në vend që ta ndihmojnë ekonomin dhe mirëqenje në Shqipëri dhe klimën, atmosferën, e që orientojnë dhe sjellin disbalansa dhe pabarazi. Zonja Guxholli, tashmë largimi shqiptarëve është fakt, arsyet mund të jenë shumëta dhe ato që po e vuajnë më shumë janë bizneset vendase. Mund të realizohet edhe referuar teorive, mund të zëvëndsojnë shqiptarët me migracion të ri, pra ajo kërkesë për punonjës, mund të zëvëndsohet me migrant ashtu si kurse ka filluar edhe qeveria disa herë ka deklaruar se do të ketë punonjës nga Bangladesh, nga India e tjere e tjere. Si një lloj kërcënimi për ata që kërkojnë punë në Shqipëri. Në fakt, kjo nuk është se është një zgjidhje që nuk është e përdorur në mbar botën dhe nuk ekziston. Dhe kjo është një mekanizëm për të garantuar fuqi punëtore, por kjo bëhet nga vendet me popullsi të plakur dhe me mungesë për këto arsye natyrore të krahut të punës. Dhe kryesisht pasur. Kurse në Shqipëri bëhet për arsye tjetër. Bëhet për mungesë natyrore të krahut të punës. Kurse ne kemi munges natyrore dhe munges politikash që t'imbajnë kraun e punës dhe njerëzit profesionist në Shqipëri. Sepse janë këtu. Arsyet janë shumë të pajustifikuara. Nga ana tjetër, nuk është se këtu ke procedura dhe mundësira që të marrësh punëtor, se për punëtor bëhet fjalë, nga jashtë, sepse sigurimi i leje qëndrimit i lejes së punës kërkon aq shumë kohë dhe është aq i vështirë sa shpesh ikën momenti dhe nuk realizohet. Po të pyesësh bizneset që po përpiqen ta bëjnë këtë zëvendësim të fuqisë punëtore shqiptare me fuqi punëtore me krah pune të huaj, kanë edhe këtë pengesë. Pra, edhe ajo përpjekje që bëjnë bizneset për të mbajtur, me thonjë, biznesin e tyre gjallë në mungesë të punonjësve në Shqipëri, dhe kjo pengohet nga burokracia shtetërore. Prandaj themi që ka shumë për të ndërhyrë në të tëra aspektet në qeverisjen shqiptare. Nga ana tjetër, zonja Guxholli, nëse do të kishim base një lloj strategjie, po flasë tu edhe për lindshmërinë, do duhet një ndërhyrje për të ruajtur lindshmërinë base duke marrë konsiderat, pra jo vetëm thithjen e ose mbajtjen e atyre që duan të largohen, po për ndikuar përmes strategjive të cilat deri më tani duket se nuk kanë funksionuar. Po, derisa nuk funksionojnë këto politika dhe strategji që janë më direkte dhe e ndjen efektin më njëherë,
të rregullosh të bërit biznes, të rregullosh pagat, të japësh nxitsa për ekonominë etj etj. Si mund të ndikosh në një fenomen që është dhe natyror, që do kohën e ti dhe që ti nuk e ke shumë në dorë sepse është qëndrimi dhe predispozita e individëve. Gjithë secilit. Dhe kjo zgjedhje është me detyrim per forca, si thonë, të bëhet e tillë, sepse ata e kërkojnë, të gjithë të rinjtë shqiptar, e kërkojnë fillimisht ndërtimin e familjes në Shqipëri. Dhe kjo të vjen natyrshëm, ke familjen tënde, ke historinë, ke shoqërinë, ke ambientin që e ke tëndin, se të qërë emigrantët, të shkuarit jashtë, dhe në kushte, po e heq patriotizmin, po e zhvesh fare, sepse fukaralliku, çfarë nuk sjell, nuk e ka thënë populli kot fukarallik, maskarallik, sjell shumë fenomene negative, dhe në një farë mënyrë edhe patriotizmi është zbehur në Shqipëri, pse? Sepse njerëzit japin e marin me çështje të ekzistencës, dhe në këto kushte, nuk të del dot patriotizmi ty në ball. Patriotizmin, unë e diku e kam kuptuar tamam, kur për herë të parë kam shkelur në Amerikë në vitin 92 si Fulbright. Ati e kuptova zëmëtën patriotizm, por patriotizmi lind, zhvillohet dhe mbahet në një vënd me mirëqënje, në një vënd që të jep dashuri, që të jep mundësi zhvillimi, që ketë gjithë njerëzit e tu, që ketë të ardhmen për para, që kudo që të shkosh nuk e gjen ashtu si atje ku je ti. Gjë që ne këtu na mungon, prandaj kjo lloj fukaralliku, kjo ekonomi e pa zhvilluar, bën që të zbehet edhe patriotizmi. Individët nuk flasin dot për patriotizm, ata flasin për ekzistencë dhe për standarde jetese. Pra që të krijojnë familje dhe të kenë shumë fëmijë, ju duhen të ardhura. Këto të ardhura nuk i kanë. Atëherë, çfarë nxitje do kenë këta? Ju jepet nga një, nuk e di çfarë shumë, se jam larg atyre. Pra e kam kaluar atë fazë, që japim për fëmijën, nuk e di sa para, po çfarë të bën një 2000 lekësh, një përbënojë diferencë. 10.000 lekësh se lindë një fëmijë. Sot në Shqipëri është një drek me këto çmime që janë, apo një qese me ushqime bazë për 2-3 ditë. Fëmia do kujdes për 10 vite, dhe kjo nuk është e lehtë të arrihet. Kështu që prandaj, për momentin, siç është situata, nuk kanë nxitje të këtij lloji. Nxitja do të vi kur të reformohet gjithë shoqëria, gjithë ekonomia, kur njerëzit të kenë punë, të kenë mundësi ta zgjedhin punën, të paguhen në mënyrë të tillë që të jetojnë me djersën e tyre dhe jo të drejtohen ndihmave dhe asistencave sociale. Kjo gjë do kohë, po gjithsesi duhet të filluar informalitetin se me... sa nuk është vonë. Apo informalitetin se kur jeni në fyrën e varfërisë, ka një sër problematika sociale pastaj. I pranon të gjitha. I pranon të gjitha, pranon dhe pagën informale, pranon dhe të punën informale, pra të bërit biznes, pavarësisht se brënda të vend dhe nuk do, por ekzistenca të shtynë. Pra njerëz në nivelin e varfëris, ose në varfëri të fel në numër të madhë si që ka Shqipëria, njerëz që nuk kanë as mundësi të dalin nga kjo varfërisë, dhe si kur të gjej një punë, ato punëra janë me paga miramane. Merë fasonin, merë, se këto janë qarë call center, e ka më të mirë pagën se fasoni, po prapë me pikë pytje të mëdha, dhe këto janë punë dhënje, apo këto loj investime që janë shumë të lëvizshme, që hikin me njerë nga një vënd në tjetrin, shpesh bartin me vete dhe fenomene negative, si fenomenet e mashtrimit e tjere tjere. Në vënd që të ketë punë nga sektori privat, në profesionet të ndryshme, në inxhinjeri, në shkenca kompjuterike, në ICT, në mjekësi. Mjekësi ka punë, por pagat që marrin mjekët janë aq të ulta, sa çdo lloj page dhe me nivel më të ulët profesional se sa këtu, e tërheq mjekun shqiptar. Dhe ne gjithë e shohim se si kanë vërshuar, dhe në pozicione më të ulta, për të bërë një jetë më të mirë, për të garantuar të ardhura më të mira në vende tjera. Mos flasim infermierat pastaj, që është një treg ndërkombëtar i madh dhe shumë kërkus, ku ata gjejnë veten, vetëm për shkak të situatës ekonomike të ardhura. Zonja Guxholli, për ta parë pak me optimizëm, jemi ende në kohë për të rishikuar gjitha strategjitë tona të zhvillimit, si afat mesme apo edhe afat gjata, për të ndaluar këtë hemorragji? Asnjëherë nuk është vonë. Asnjëherë, sidomos për situatat ekonomike apo demografike në këtë rast, në asnjë vend, jo vetëm në Shqipëri. Pra, nëse ka një vullnet dhe një përkushtim nga qeveria për ta bërë këtë,
me njerë fillojnë shfaqen dhe rezultatet dhe ndrohet trendi. Por këtu nuk shofim vullnet dhe nuk shofim asnjë përpjekje dhe përkushtim të qeverisë, përveç se një lloj demagogjie dhe hapash të përkohshme për të qetësuar situatat që për hir të vërtetës janë tragjike, siç i përmendëm gjatë gjithë këtij diskutimi. Dhe këto masa vetëm shuajnë përkohësisht ose vënë një fasad që shplahet me njërën bas pakohet dhe thellon plagët. Pra ndaj që të ketë një filim për të mbarë, nuk është vonë. Mm-hmm. Por nuk po e shohim dëshirën, vullnetin dhe përkushtimin për të bërë një filim i cili të garanton hecjen drejt asaj rrugë që do të cili zhvillimin ekonomik, rritjen e produktivitetit ekonomik, rritjen e sektorit dhe forcimin sektorit privat, të vendeve të punës, rritjen e pagave, rritjen e mundësisë së zhvillimit brenda strukturave ku njerëzit punojnë etj. Etj. Këto janë akoma si ëndra dhe teori që ne i shohim dhe i prezantojmë në Shqipëri, por nuk i prekim dot, janë akoma të prekshme vetëm për një numër të vogël. Shto dhe faktin që në një farë mënyre filloi të krijojë në Shqipëri një shtresë mesme. Tani dhe kjo shtresë mesme është e sulmuar dhe ndihet keq. Dhe kjo rrit numrin e largimit të trurit, si i themi ne, pra të njerëzve profesionist. Sepse, si financiere e them gjithmonë, unë nuk mund të jem kundra konsolidimit fiskal dhe nuk mund të jem kundra pagimit të detyrimeve, të taksave dhe tatimeve ndaj shtetit. Por politika nxitëse dhe mbështetëse duhet ketë nga ky shtet. Sistemi i taksimit që ju futë shtresës së mesme me tatimin e pagës në total dhe jo në fashat ku ata i marrin, ka rritur sasinë e parave që i merr shteti, ndërkohë kur nuk ju garanton shqiptarëve ato shërbime bazë që duhet të garantojë shteti, se nëse do ishin të garantuara një shëndetësi vërtet falas dhe me cilësi, një arsim i niveleve ndërkombëtare dhe në Shqipëri, një sistem infrastrukturor po përsëri i niveleve ndërkombëtare, atëherë nuk të dhim se në ato para që të marrin nga të ardhurat e tua, se në fund fundit për një jetë më të mirë do t'i harxhosh. Justifikon patjetër. Kjo shtresë e mesme, duke qenë se rrogat janë shumë të ulta, detyrohet të bëj 2-3 punë, pra të gjeneroj të ardhurat nga disa burime. Dhe këtë nuk e bën për evazion fiskal, po këtë e bën për të rritur standardet e jetesës, pra për të rritur standardin e jetesës, ka fjalë tjetër. Atëherë, duke e tatuar me këtë rregullin e ri, i merret më shumë se sa me mënyrën si tatoi me fasha në rregullin e vjetër fiskal. Tashi, është për të debatuar, por në një ekonomi të brishtme, të ardhura kaq të ulta, në një vend kaq të varfër, më të mjerueshmi në Evropë, duhet lënë të zhvillohet kjo shtresë. Se vazhdoj ta them që kjo shtresë jo vetëm rrit mirëqenien e vet dhe numrin e njerëzve që qëndrojnë këtu dhe që janë njerëz të shkolluar. Këta njerëz të shkolluar kanë harxhuar për të mbritur këtë nivel profesionalizmi që kanë dhe vazhdojnë harxhojnë për të përditësuar. Kështu që në një farë mënyrë ata duhet shpërblehen se këtu nuk e bëjnë për kot, e bëjnë që të jetojnë më mirë, të kenë të ardhurat më të mira. Dhe kur kanë edhe opsione të tjera në këtë pikë, ju merr më shumë, ti një dekurajon zhvillimin e tyre dhe përpjekjet e tyre për të ngritur. Dy bën njerëz të dëshpëruar që e shohin zgjidhjen për tej kufirit. Prandaj kjo shtresë duhet mbështetur. Dhe veç kësaj, kjo shtresë me të ardhurat më të mira që realizon, mban në punë zinxhirin e mikrobizneseve të shërbimeve që janë në Shqipëri. Dhe kur ti ja heq këto para asaj, kjo heq ato shërbime që mbajnë gjallë këto biznese. Pra përpasoj shkon efekti domino rrotull në ekonomi dhe dëmtojnë jo vetëm shtresa e mesme, po dhe ajo shtresa që është poshtë shtresës mesme, që jeton me një biznes të vogël të vetin. Pra, efektet në fakt janë më shumë negative se sa pozitive, po të shikohet në përgjësi dhe të bëhen mirë llogarit. Dhe qeveria duhet të ndërmarri politika mbështetëse, të përkohshme dhe ato, sepse kur biznesi zhvillohet, formohet, dhe shtresat shoqërore përsa ju takon të ardhurave konsolidohen, atëre ke mundësi dhe ti të rrisësh kërkesën për të derdhur më shumë në përmjet taksave dhe tatimeve në buxhet, në mënyrë që të ofrohen të mira publike akoma më tepër dhe për ata që nuk kanë mundësi. Po ne nuk e kemi arritur këtë zhvillim dhe këtë fazë pjekurie. Prandaj,
këto sulme që bëhen nuk janë ndaj shtresave të ndryshme të popullsisë, nuk janë të shëndetshme dhe janë shkatruse. Dhe ja ku e shohim efektin, ke vrapi që bëjnë njerëzit për të larguar, për të emigruar në vendet të tjera, ku me aftësitë që kanë paguhen më mirë.